Po, përshëndetje edhe për juve në studio. Gjendemi këtu në Lagjën, Bregu i Diellit, ku mbrëmjen e së entës nuk kishte edhe kaq të qetë sa është sot. Forcat e shumta të policisë së Kosovës ishin mbrapa meje, ndërto ishte edhe njësia e reagimit të shpejtë me të cilët ishin duke kryer ekzaminimet të nevojshëm. Këtu bëhet fjalë për rastin e një ku një person doli nga banesa e tij, ndërsa në këtë vend dyshohet se me një kalashnikov AK-47 sulmoi disa individ. Të tjerë, në njoftim thuhet se në njoftimin e policisë thuhet se nuk ka të lënduar, ndërsa sipas banorëve thonë se janë dëgjuar zhurma të shumta të fëmijëve dhe të disa personave. Sipas prokurorit të rastit, të cilët ishte këtu, ai tha se një person është gërvishur nga arma zjarrit. Policia e Kosovës ka njoftuar se e kanë sekuestruar 19 gëzhoja, ndërsa e kanë shkuar edhe te banesa e personit të dyshuar, ku janë gjetur edhe substanca narkotike. Mbrëm ky vend pra ishte i bllokuar për vetuar, ndërsa sot është lëshuar për qarkullim, ndërsa edhe banorët të cilët nuk mund të ishin mbrëm në banesë, sot pra janë të lirë, ndërsa edhe shiritat e policisë janë larguar nga rruga. Kaq kishim sa i përket kësaj lidhje direkte, nëse keni ndonjë pyetje. Falinderojmë shumë Arlin për këtë lidhje direkte dhe të gjitha informacionet që na solle nga lagja Bregu i Diellit. Ndërkaq një rast vandalizmi është regjistruar